Me qenë se ka një, që është i gatshëm të premtoj çdo gjë, si ky kandidati i Lirmetës në Tiranë, se është formalisht i bie kandidati i Lirmetës. Doli me kishtë alarta. Po. Po çfarë mendimi ke tani për këtë? Majta zgjata para mrapa. Zoti Balla, çfarë mendimi ke për këtë posterin? Këtë. Eri të të Belindit. Po lajthit njeriu çon. Lajthit, po. Po. Lajthisin këshilltarët. Okej. Po, ne do ja pyetni, Ne në Shqipëri e kemi fyrje. Ne kemi fyrje. Ne kemi fyrje. Do në botë. Kur janë xhirat e qytetarëve? Del edhe bën poster. Okej, okay, dakor, mos po imiton çik Ramën ai që thoi një ca tabu se Rama kur u fut si kryetar bashkia, domethënë ishte çik inovator me këto me këto veprime që mund të bënte, ishte çik avantgard Rama kur apo jo, kur u bë kryetar bashkia. Mos do të imitoj pak Belindi Rama. Unë rrezikoj, unë do që Rama është unik në ato që ka bërë që ditën e parë në politikë dhe vazhdon të bëj, kështu që normal se nuk besoj që ky është rasti më i mirë për ta Meqense jemi duke folur për Ramën, më trego pak pse në posterat e fushatës vetëm përpara është vetëm fotoja e Ramës. Ure, si nuk ka kandidatë foto, nuk ka foto të asnjë kandidati tjetër. Vetëm foto e Ramës me ngjyra, Meta dhe Berisha shkëtë që më dhimë që naj shumë i ke Bardhezi. Bardhezi po pse, a janë zinë vendore këto? Ajo që nisat ju toja, edhe pse këto zjedhe duk janë zjedhe lokale, administrative, për sëri brënda tyre ka një vendimarje politike të dhe një vendimarje shumë të rëndësishme për çdo, të lutem, çdo familje shqiptare, çdo qytetar shqiptar ka një zgjedhje që unë mendoj është e lehtë.